Në këto momente kemi një komunikim të drejtë për drejtë edhe me ekspertin për çështjet e sigurisë, zotin Bedri Elezi nga Kosova. Zoti Elezi, më mbrëmë dhe mirë se vini. Mbrëmë, faleminderit për ftesën. Jemi në momentin kur po diskutojmë për pjesëmarrjen e Kosovës në këtë samit të rëndësishëm. Për ju, cila është pesha e uljes së presidentes Vjosa Osmani dhe vazhdimi i takimeve që kanë nisur me një takim të rëndësishëm siç është ai me Blinkenin atje? Faleminderit shumë. Ftesa që Kosova të marrë pjesë apo ftesa për Kosovën në këtë eveniment aq të rëndësishëm të sigurisë është një tregues i qartë i përkushtimit të SBA-ve si anëtare kryesore apo si udhëhese e NATO-s dhe njëkohësisht anëtarëve të NATO-s në lidhje me sigurinë e rajone, përsaqërisht me Kosovën si një vend apo si një shtet e cila fillimisht garantohet me rezolutën 2024 nga NATO e cila zbatohet për mes këforit dhe më pas se interesin që NATO ka që Kosova të jetë antare e NATO-s në një tarë me të shpejt. Pashtu, ftesa që është bërë Kosovës është edhe një tregues që qartë për vetë Serbinë e cila mund të themi se është momentalisht cenusi kryesor i sigurisë Kosovës dhe Ballkanit në përgjithësi dhe është një mesazh i sigurt se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët e saj anëtarët të NATO-s janë të përkushtuar që ta mbështesin Kosovën drejt një strukture koherente të sigurisë e cila do të mbështetet do të mbikëqyrët nga NATO si një aleancë kryesore aktualisht në glob se përket çështës së sigurisë. Neve ishim të interesuar që në këtë eveniment të ftohet edhe kryeministri i Republikës Kosovës, i cili ndoshta do të ishte më kompetent sa i përket programeve të forcës sigurisë së Kosovës, e cila mbështetet nga Ministria e Mbrojtjes, por e dim se është një çështje që ka të bëjë me profilin e kryeministrit të Kosovës, i cili është kryeminist i parë i Kosovës që nuk ka shkuar deri më tani në Washingtonin zyrtar dhe kjo është një e mund të themi një pak që dëmton këtë rëndësi pjesëmarrjes së Kosovës në këtë rast. Megjithatë, urojmë që presidenti i Republikës së Kosovës të ketë mundësi të performojë në emër të Kosovës dhe të ketë informacionet e nevojshme nga Ministria e Mbrojtjes dhe institucionet tjera që të sigurisë për të treguar se sa Kosova ka avancuar apo cilat janë veprimet që Kosova ka bërë deri më tani drejt marrjes pjesë në këtë familje ka. Megjithatë besoj se është akt për të duar tërkitur ftesa për pjesëmarrje e Kosovës pavarësisht se kush simbolikisht e reprezenton Kosovën atje në këtë rast është presidentja e vendit, pavarësisht mungesës që ju po e vini në dukje ndoshta me të drejtë të kryeministit Kurti. Në këtë rast, meqense folët edhe për një lloj përthithje të detyrueshme të mesazhit nga ana e Serbisë, që ne në studio paraprakisht e quajtëm edhe një rol edukues të samitit për Serbinë, e cila mund të shohë se ku është e pozicionuar sot Kosova në raport me NATO-n dhe aleatët. A besoni se prezenca e Marko Djuric është asistuese në këtë drejtim? Duhet përmend dy fakte para se të përgjigjem konkretisht në pyetjen tuaj. E para deklarimi i kryeministit të SBA-ve përkatësisht sekretarit të SBA-ve zoti Blinken, i cili tregoi qartë azis se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të përkushtuar realisht në organizimin e një mbrojtje për Kosovën edhe kur janë ngritur shqetësimet se ekziston mundësia që Serbia të cënojë sigurinë e Ballkanit përmes veprimeve të saj të cilat më janë evidente si në Kosovë e veçanërisht nga rasti i Ballkanit të vitit kaluar dhe nikose veprimet e saj që kanë të bëjnë me zhvillimet në Republikën Srpske në Bosnjë. Dyta është se zoti Blinken i ka bërë të qartë disa përfaqësuesve të shteteve anëtare të NATO-s me të cilat ka një raport jashtëzakonshëm që të jenë të qartë në raport me